Kryeministri i Kosovës Albin Kurti këmbëngul se deklarata për të pagjeturit, mbi të cilën pati pajtim mes kryenegociatorëve në takimin e zhvilluar të martën në Bruksel, përfshin termin të zhdukurit me forcë. Kryenegociatori serb Petar Petković kishte deklaruar më herët se pala serbe nuk e kishte pranuar një term të tillë. Formulimi i sakt në anglisht është forcibly disappeared. Pra do të thot ata që janë të zhdukur me dhunë dhe kështu është termi i cili është dakorduar dhe ndodhet në përmbajtjen e marrëveshjes. Kurti konfirmoi se takimi i radhës i nivelit të lartë mes tij dhe presidentit serb Aleksandar Vuçiç do të zhvillohet gjatë muajit prill në Bruksel. I pyetur mbi çështjen e draft statutit të asociacionit, ai tha se fillimisht do duhet të analizohen rezultatet e takimit të zhvilluar mes kryenegociatorëve më 4 prill. Ne do të analizojmë së bashku me zëvendës kryeministrin rezultatet nga takimi që është zhvilluar në Bruksel me 4 prill dhe mandej do të përcaktojmë një ecje përpara për muajin prill, brenda së cilit do të ketë një takim të nivelit të lartë. Sipas kryenegociatorit Besnik Bislimi, takimi mes Kurtit dhe Vuçiç ishte caktuar fillimisht më 22 prill, por ishte zhvendosur më pas për shkak të impenjimeve të presidentit serb. Edhe në këtë prononcim publik, Kurti refuzoi të komentonte lidhur me gjyqin kundër ishkrerëve të UÇK-s, duke i thënë gazetarëve se duhej të shkonte në seancën parlamentare. Do të më shku direkt në